Ja, det är med. Så fint då. Përshëndetje. Sot bën 2 javë nga akti pa precedent për shëmjen me dhunë të teatrit kombëtar. Një akt që nga barbaria, forca e dhunës shokoi shqiptarët pa dallime partiake. Dhe solli reagimet më të ashpra nga institucionet dhe mediat europiane. Për këtë krim nuk ka asnjë përgjegjës para drejtësisë, as për dhunën e ushtruar, as për aktin e paligjshëm të shëmjes së teatrit. Të gjithë pamë se si qindra forca policore të pajisur me mjetë operacionale antiterror, me armë të rënda zjarri, dhunuan mbrojtësit paqësorë të teatrit, artistët, aktivistët e shoqërisë civile, qytetarët, përfaqësuesit opozitës si dhe gazetarët, që po raportonin shëmjen e paligjshme të veprës së shpallur si trashëgimi të kulturës europiane. Të gjitha këto janë të provuara me filmime, ku duken policët, me helmetat e zeza që parakalojnë me automatik madje deri dhe brenda sallës së teatrit, duke nxjerrë jashtë artistët e qytetarët me forcën e tytave të armëve të zjarrit. Akti i shkatrimit të teatrit kombëtar është sa i paligjshëm dhe antikushtetues, aq edhe kriminal dhe antikombëtar. Ky akt i shëmtuar ngrihet kundër trashëgimisë tonë kombëtare, kujtesës historike, kulturës dhe artit shqiptar, por edhe kundër trashëgimisë historike europiane, duke i vënë kështu Shqipërisë një njollë të rëndë në marrëdhëniet me Europën. Gazetat më të mëdha europiane, e cilësuan shëmjen e teatrit për llogaritë ndërtimit të disa kullave me para të pista. Një akt barbar, një operacion i tipit naziskin hitlerian. Një veprim që synon vendosin një regjimi autoritariste Edi Ramës. Artistit të dalë boje, që vendosin interesat e ti financiare mbi interesin e qytetarëve. Për këtë akt pa precedent dhune, nuk ka asnjë veprim nga prokuroria. Viktimat e drejtë për drejtë të dhunës, përfaqësuesit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, kanë depozituar një kallëzim penal në SPAK, i cili duhet të veprojë pa humbur kohë. Krimi i kryer është parë prej të gjithëve. Mjafton të ketë vullnet për të bërë drejtësi dhe përgjegjësit është e thjeshtë për të gjetur. Ata kanë dalë tani me zë dhe figurë para të gjithëve. Prandaj, prokuroria duhet nisur që me Edi Ramën, me Sandrë Leshen, me Ardi Veliun, me Erion Velijajn dhe gjithë shërptorët e tyre në këtë krim. Prokuroria duhet kishte vepruar për arrestimin dhe gjithë atyre që kanë shkelur ligjin me shëmjen e teatrit kombëtar me 17 maj. Duke qenë se prokuroria nuk ka sy të shoh krimet e Edi Ramës, Partia Demokratike do të depozitoj nesër një kallëzim penal për krimet e kryera të teatri. Janë të paktën 9 vepra penale që janë konsumuar me shkeljen e ligjit për shëmbjen e teatrit, duke nisur nga shkatrimi pronës, shpërdorim detyre, apo korrupsion i zyrtarve. Në kallëzim që do dorëzoj nesër në SPAK, në krye të listës me shumë emrave të zyrtarve, që duhen hetuar janë Edi Rama dhe Erion Velia. Vendosja drejtësisë për teatrin është një provë e rëndësishme për funksionimin e pavarur të prokurisë së posaçme antikorrupsion. Dhe shikojni mirë të pamje. Nuk është Kosova e vitit 81, policia serbe në Kosovën e vitit 89, as në vitin 99 po në Kosovë. Është policia e shtetit shqiptar me 17 maj 2020 dhe jo kundër një banke që po grabitet, as kundër një grupi terrorist, po kundër një qendre arti dhe kulture, një qendre teatrore që mbrohet nga artistët. Faleminderit.